Të pa drejtë dhe të gabuar e ka vlerësuar veprimin e ministrit Hajrulla Çeku në lidhje me kallëzimin penal për rënimin e kompleksit Saraj i Vjetër, kryetari i Prizrenit Shaqer Totaj. Në një kundërpërgjigje pas 5 ditësh, Totaj mes tjerash tha se kjo objekt në bazë të hartave zonale nuk i takon zonës së mbrojtur historike. Pasporë gjë njoftoj se ky rast ka një histori. Domethënë nuk është një rast që ka ndodhur ad hoc, që ka ndodhur në afat të shtut. Domethënë kërkesa e parë për ndërtim është bërë qysh vitin 2018, kur kryetar ka qenë që t'i asfeta. Aso kohë, komuna e ka refuzu lejen për ndërtim. Investitori është anku në Ministri të Mjedisit edhe të Planifikimit, është aprovu lejen e ti, kërkesa e ti. Komuna e ka kontestua, ta. Komuna ka shtu në gjykatë, mirë po pas disa veprime të kësaj natyre, më në fund është konfirmu, edhe nga gjykata, komunës prezidenti ka dokumenti që një thatë se komuna është obligume të zbatoj vendimin e Ministrisë Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor edhe investitorin të pajis me lejë. Gjatë konferencës, kryetari i Prizrenit tha se Ministri i Kulturës do të ishte më mirë të kryej obligimet që i takojnë dikasterit të tij e jo të merret me çështje që i takojnë gjykatave e komunave. Këto veprime janë bërë për konsum elektoral, me qenë se tashmë edhe dihet data e zgjedhjeve. Edhe mendoj se është një çështje tepër jo korrekte. Kompleksi Saraj i Vjetër ishte rrëzuar nga komuna e Prizrenit më 27 maj të këtij viti, ndërkaq të mërkurën e kaluar ministri i Kulturës Hajrulla Çeku, derisa tregoi që ka dorëzuar kallëzim penal për këtë çështje, tha se kompleksi u rënua 2 muaj para se të kthehet shteti kjo pronë.